Rasën e ditë lindjes, dëshirës të tërgoj urimit më të përzemta me dëshi që kjo ditë jetë lumë të për ty. Sot dhe ashtu të vazhdoj, gjazitit të stuaj me shumë lumëturi dhe gëzime. Urimit të zjama e mirë me shumë dashuri nga një patet tu, lerone, erone dhe edone. Oj, mirë i tajde!